Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Kek pa miell dhe sheqer, receta që është bërë hit botëror. Ky kek pa miell dhe sheqer u bë hit i botëror në një kohë shumë të shkurtër, përgatitet me pak ingredient dhe në vetëm pak minuta. Receta vjen nga Amerika Jugore. Provojeni edhe ju shijen e tij të mrekullueshme. Duhen 4 vezë, 2 portokall, 200 gram arra, gjysmë lugë çaj sot buke, 100 gram çokoladë të errët fondente, 200 ml ajk qumshti. Së pari vendosim portokallët në një enë me sot buke dhe ujë dhe i lëm për gjysmë ore. Qërojeni, grini dhe hidhini në një enë të vogël. Më pas, gatuajeni për gjysmë ore derisa të zbuten. Shtojeni në blender së bashku me vezët, arrat dhe sodën e bukës. Hidheni përzierjen në një formë keku dhe vendoseni në furrë. Piqeni në temperaturën 200 gradë Celsius për 20 minuta. Ndërkohë shkrini çokoladën dhe ajkën e qumështit për disa minuta. Largoni kekun dhe hidheni përzierjen me çokoladë mbi të. Është gati për t'u shërbyer. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.